Zënja e hapësirës publike nga personat të paregjistruar në qendrën kombëtare të bizneseve dhe pasnjë të drejtë në ushtrimin e aktivitetit tregtar ka sjell reagimin e përsëritur të Bashkisë së Shkodrës ndaj institucioneve të tjera. Në një shkresë zyrtare drejtuar Drejtorisë së Tatimeve, Drejtorisë së Hetimit Tatimor, Drejtorisë së Policisë së Qarkut Shkodër, Bashkia e Shkodër ka bërë prezent një problematikë të tillë. Në shkresën zyrtare bëhet me dije se Bashkia e Shkodër ka lidhur kontratë për zënjen e hapësirës publike për stacion plazhi në 56 subjekte për një sipërfaqe në total 42.583 metër katëror. Kështu Bashkia e Shkodër ka lidhur kontratë për një sipërfaqe prej 45% të sipërfaqes së shfrytëzueshme për plazh, duke respektuar kriteret e përzgjedhjes dhe standardet sipas vendimit të Këshillit të Ministrave. Meqense një pjesë e plazhit publik është zënë forcërisht nga bizneset apo individ në kundravajtje të plot duke mos zbatuar ligjin, kryetaria e bashkisë me urdhër numër 408 datë 30 qershor të 2017 ka ngritur grupin e punës për të evidentuar gjendjen faktike të hapësirave të zëna në plazhin e Velipojës dhe Rjodhit. Në bazë të këtij urdhëri, grupi punës i përbër nga administratori i njësisë administrative Velipoj, specialistë drejtorisë të ardhurave, policë të strukturës së policisë bashkiake ka kontrolluar çdo subjekt dhe ka mbajtur akt kontrollet përkatëse për çdo kundërvajtje që ka zënë forcërisht apo asnjë të drejtë hapësirën e plazhit. Policia bashkiake ka kryer veprimet e plota në territor duke vendosur gjobat përkatëse për secilin kundërvajtës. Mbi bazën e këtyre akt kontrollëve është faturuar dëmi i shkaktuar qytetarëve i barazvleshëm me vlerën me lekë të sipërfaqes së rrërës të zënë forcërisht. Ndërkohë në shkresë thuhet, presim angazhimin tuaj të menjëhershëm. Në të kundërt, Bashkia Shkodër do t'i drejtohet organëve të prokurisë së rrethit gjyqësor Shkodër. Kështu përfundon shkresa zyrtare drejtuar këtyre institucioneve nga kryetaria e Bashkisë Shkodër, Voltana Ademi.